Albini kësaj dhe. S'ka mu këtu targa. Qyri mirë S'ka ma targa serbe, a? Më zbardhe ke këtu zgudhe ke kur jo he, qas jam. Hajde, kthej, kthej, kthej. Që... Që kamera këtu manastiri Banjskës, erdhëm. Qyre, qyre, më futja atje kamerën. Po, erdhëm. Se që kjo manastiri? Ha? Që të kanë orë ata me sulmu, apo? Po, more që të kësaj dhe, ke po kësaj të i kësaj. Po, që ne kanë i, Që të po, ja ka bu bishtin Gjurdi Albini. Bre ju rrit nera, hajde. Hajde në parking. Që të, që parkingin ku ki këtu? Por hajde ku, që të, po. Hajde ku. Që të po e parkoj ma, ma mirë. Që të. Ah. Kështu si pik, pik strategjike, pa calila. Që more. Që të e ki. Hajde. Bojskën. Këtu është manastira? Po që kjo bac manastiri, edhe... Kështu si pikë ka pikë strategjike? A? Pikë strategjike ka se ti po, edhe vetë që e konë luftë? Po, pikë strategjike është tu, po edhe, edhe kjo veni ku u mbrojt Kosova pikërisht, nga djemtë tonë. Nga policia pas luftës? Pas, pas, Kosova pas luftës, kjo është veni ku janë mbrojt, u mbrojt Kosova. A tha na lonë me i mrena me këshyrë? Nuk e di, si më ka mrena, heq. A i vesme? Me rëndësi është... A, hajde, hajde, hajde. Dobar dan. Kako ste gospođe? Te kjo është manastiri Bal. A thua na lon me hi? Jo, e niva atë sërbin, tha, nuk është tha, ai murgu, ai farë... Po veç me vetë, a mund Prifti këtu, jo, s'o kërkush, e mbylli. Nuk mund, hajde, hajde. Jo, jo, se mbylli, çfarë? Hajde. Jo, jo, se mbylli. Jo, ngri, ngri. Jo, s'o kërkush. Nuk lonë me hi. Se? A, posete. Që po dhe? Manastir do 15 tjetër. Dhe në 3-4 minuta, po thot vizitat të janë. Dhe në 3-4 minuta? Dhe në 3. Po pas mi drejt për vizitë, se ora s'është 3 halo. Po nuk ka ka kërkush mrena. Pa të kërsos për mos po dalë kërkush. Jo, be, s'o kërkush. Hajde. Nuk e, nuk e besoj që jo, tha, s'o, s'o kërkush, tha, dhe në tonë. Dhe qëto muret e fortifikume bacalir, ku ka shumë. A? Ja, këto më konë dikush është, po s'po na lon me xhiru mrena. Qyre asaj dhe, xhirua nena i ka, ka ajo pjesa ne ka kanë ikë kësaj dhe që e këshin. Që ajo pjesa aty, që rruga. Që këne i kanë ikë, a? Që rruga aty përpjetë. Ka ajo e, qysh i thojnë aty? Ka qaj rruga, qaj rrethi i betunit. A mujnë që të me, nështë a onë që këtë derë që s'besoj? Po qaj, ja, mund është edhe me konë aty, s'ka kërkush te, për shef. Hajt që të para manastirit, Basalil, ti bëj edhe një, dy, tre pyetje, thash të veti se... Vallahi, që dhe Ti pi mbrojnë shumë, po... Hajde që një ku edhe Mimoza Kosori ka folë pak me Radojqiqit. Ta ka lidhe Mimoza... Afro kamera, mos është. Mimoza ka folë të tjerë, ajo ka folë të tjerë të kanë nejnë me ta, kanë bo biznese, kanë bo miliardera, milionera me, me Radojqiqit. E sha thonë pak ma herët jenë nuse, ja... Jo, s'kom gjone me Mimozën, as me veven. Ka absolut heq. Ajo Mimoza edhe e vllaun e ka nuse, e ke po në... Pse nuse? E ke po në ato farë shtiklat në Amerikë. Qa kam lidhe unë me ta, s'kam atë kurrfarë lidhe. është me rëndësi, A Mimoza, a kush do qoftë qëtu, e kanë bo shyhret këto mëne. E kanë, po e kanë qëtu, qëtu mbrojt Kosova. E çka po thonë del natën, vjen natën Radojqiqi, sa po beson ti? Nuk e besoj aty në punë. Jo, më që gjithë kush e ka një farë, e ka një studio mrapa, që e mund ajo studio heni herë, të atë hi, atë hi, atë po hi. Se me bo më hi, takohet me policinë e Kosovës, me djemtë e Kosovës, tani shko lidhur, ma mirë të po rri qëtu. Të s'pas ka as polic, as kurgjo. Jo, më çfarë polic, po këtu e këtu shyhret Zoti e ka bon të na unë. Po. Qëtu, unë po flas, edhe mos e harro. Këtu u mbrojt Kosova, këtu. Ta kanë mbrojt djemtë e Kosovës, djemtë tonë, policia e Kosovës. Natyrisht, pa Amerikën s'kishë mujtë. Edhe pa Anglin. Me Amerikë mbrapa dhe me Anglinë. E me Anglinë, po pikërisht. Edhe e kanë çliru qafshën, asat... Po vallaj, po, janë konë edhe këta ish pushtetarët përpara, po s'e çlirun. Kanë pa bon për me ardhë, ja, ta kom thonë 100 herë, po ta tham apet, për me ardhë këtu, u dufke.